Moti sot dhe nesër, çfarë njoftojnë meteorologët? Sot pasdite, e shtun data 25 dhe nesër e diel data 26, priten reshje të dobta në të gjitha qarqet e vendit. Në qarqet Shkodër, Lezhë, Elbasan, Berat dhe Korçë, ato do të arrijnë deri lokalisht mesatare. Në zona shumë të vogla të qarqeve mund të ketë reshje në formë shtrëngate me kohëzgjatje të shkurtër, më të mundshme në terrenet malore. Gjatë pasditeve. Nesër, e diel data 26, temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë. Në Bregdet, 20-28 gradë Celsius, në vendet e ulta 18-29 gradë Celsius dhe në vendet malore 13-26 gradë Celsius.